Banorët e Niklës protestuan sërish për nevojën emergjente për rindërtimin e shkollës së mesme të bashkuar Ramazan Karaj, e cila frekuentohet nga 455 nxënës, nga arsimi parashkollor deri në arsimin e mesëm, por që janë të detyruar prej vitesh të bëjnë mësim me orare të reduktuara në shkollat e fushkrujës apo fshatrave përreth Niklës. Këtë të premte, shkolla ishte mbyllur dhe sipas deputetes së opozitës Andje Ulliri, nga ana e institucioneve është dhënë urdhër që të mos zhvillohet mësim për të evituar pjesëmarrjen e nxënësve në protestë. Bashkë me banorët e Niklës po protestojmë sërish për ndërtimin e shkollës së mesme të bashkuar Ramazan Karaj. Shkolla ka kaluar në harres dhe kjo është një dëshmi e plot e neglizhencës nga ana e qeverisë ndaj arsimimit që është thelbësor për zhvillimin e komunitetit tonë. Ne kërkojmë me urgjencë rindërtimin e saj, sepse arsimi është çelësi për të ardhmen e fëmijëve tanë. Një shkollë funksionale është e nevojshme për siguruar akses dhe arsim cilësor. Prej 3 vitesh tani më, ne presim që shkolla jonë të rindërtohet dhe nuk kemi patur as edhe një përgjigje.